Kam parë këto më shumë se 30 vitet e fundit të Shqipërisë. Jam mrekulluar sepse kur isha i ri në universitet, dhe studioja Luftën e Ftohtë, studioja botën komuniste, e shihja Shqipërinë në hartë dhe paraqitej në çdo orë mësimi si një mister i pamat, e mbyllur ndaj botës, mos hyni. Dhe më kujtohet kjo kur isha 18 vjeç, që i thosha vetes, a do të shkoj ndonjëherë aty? Pyes veten se si duhet jetë aty. Dhe kur nuk ma merrte mendja se do të vija si president, isha thjesht një njeri që vija nga një rrugë e gjatë, në fakt doja të vija e të shihja historinë e këtij vendi dhe duhet mendoja që ishte i mbyllur nga bota. Mendoj që më keni dhënë një dhuratë mjaft të madhe, thjesht duke ju thënë përshëndetje, thjesht duke më lënë t'ju shoh.